Këtë deklarat duhet ta plotësojë çdo kush që përfiton kompensim për çmimin e energjisë elektrike. Duhet i bashkangjisë kësaj dhe fotokopje të librezës për të vërtetuar që nuk ka detyrime të papaguara. Librezë kam, si kam paguar vazhdimisht, i kam gjitha. Por qytetarët janë të paqartë për atë që duhet të bëjnë për të përfituar 648 lekë nga qeveria. Informacionin e kërkojnë në zyrat e kujdesit ndaj klientit të OSHE-s, por duket se dalin të pasqaruar. Përfitoj unë, sa që kam bletë të pasi, po kush? Kush i bën? Po pse? Zuam pse. Ska personel këtu, nuk shërbe kushtë. Unë erdhe më interesova, më se në për dokumentë. Nuk kam pëse nguta. Zëvëndës drejtori Institutit të Sigurimeve Shëqërore sqaron se për të plotësuar dokumentacionin, krye familjarve që marrin pension, pleqërie dhe invaliditeti, ju është lënë në dispozicion 3 muaj. Nga data një shkurte deri në fund të prillit, të gjithë këta persona do të bëjnë rideklarimin. Bashka lidur me udhëzimin, është një format deklarate dhe duhen dhe 2-3 dokumenta, do të bëhet dhe një fotokopje e librezës dritave që ka paguar, duhet deklarojnë dhe nëse ka njerës në punë ose jo, sepse po të kenë njerës në punë, ata nuk e përfitojnë. E do të depozitojnë këto deklarime në agjensitë e sigurime shoqërore të rrethit ku ata banojnë, ku kanë kontratë energjisë elektrike. Muajin e parë do ta marrin pagesën ata persona që janë kompensuar edhe me vendimin e vitit 2006. Instituti Sigurime Shoqërore dhe Drejtoritë Rajonale në rrethe i kanë të evidentuar mbi 81.000 deklarata dhe dokumenta për 81.000 pensionistë kryefamiliar që e marrin atë kompensim, por që janë të vlefshme edhe për këtë kompensimin tjetër. Në këto kushte, duke filluar që në datën 29 janar dhe në 30 janar, Instituti Sigurime Shoqërore gjeneroi në bazën e të dhënave të pensionistëve për çdo pensionist që i takonte kompensimi për 648 lekë. Të tjerëve, diferenca e çmimit të energjisë për efekt të heqjes së fashës 300 kW do t'ju paguhet pasi të deklarohen bashkë me muajt e prapambetur.